Serioz, i them 2 milionë, sa herë që të bi muhabeti Semit, kam me i thënë fal. Sa herë ta ngjoj Semi. Edhe në njëri që e ka emrin Semi aty në rrugë dhe i them fal. Ulu në gjunjë, o kos. Jo, në gjunjë, ulem privat në gjunjë, rëp. Në gjunjë do i ulem atij burri e zio, se na më ka dhanë bukë me hare, Ti qa shkruan e prepën krejt, ulu besë. në gjunjë, ulu në gjunjë, ulu në gjunjë. Ai lejeni tash. ja. A zio, ulu në gjunjë, a do me Roja mula. të thonë në komentet, jo. Asnjëni s'është të thonë, është të thonë truni jot. Po, mo. Vesh truni jot. Rëp në privat i ulem gjunjë i them fal, rëp se jam tregu legen. Rëp në gjunjë ulem. Qyve Dhe i për them fal. komentet. Ulu, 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 ulu. Karikoni dhe ti ulem. Po. Jo, rëp të motra, jo në gjunjë me ju ulë, A u në në djego motër, po, etër? Okej. po rëp me i thënë 2 milion herë më falë, vlla. Dhe gjunjë nuk bën punë, rëp. Me Jo, gabimin që Gio, kam alo. bërë. Okej, s'ka gjë, s'ka. A etër se të vjen Gmaili, mos e vrit menin. O vllai, Semit jo në gjunjë me u ulë, rëp, po në gjunjë shumë pak. Do të më ushtri fare barkas me shi motra. Me not. Në gjunjë, në gjunjë o varikari, nuk quhet. Po me ushtrirë, me ushtri, barkas. Rëp Merë të janë gojë. Rëp. Bisha motrën të ishim shajt. Po bisha, unë, unë i them i personi më fal më vllai se kam bë gabim më vllai, si mos i them fal. Më ka dhënë bukë me harë edhe kam pshty te buka që kam harë. Si mos i them fal. Do të më i thënë fal, o bisha 1 milion herë. Kozak. Me bë gabim me Semin, është shumë të madh. Gabimi pa falshëm. Ti e din Kozaku kur është tap, Çka ka thënë? Ti e din Kozaku kur është tap është më i sinqert. Po me rob shtëpi jo ti bësëm vdek familja, nëse s'jam i sinqert. Rob ti kërkoj falje Semit, jo për frikë vëlla, vdek familja nuk ka lidhje frika. I kërkoj falje vëlla se jam tregu çun varikars, çun i pabes. Edhe i them falje vëlla për pabesin që kam bë. Paktën e pranoj. Nuk jam si këta kurva që se pranojnë. Them po, e bona, më fal. Ta pi birë për Semin o zio me eksër. Ti je birë për Ja po zio më me. pyet mua. Ti je A birë do- për zio. Po prit herë, po se birrat janë me lek, se s'janë pa lek, si i gjithë rrë. Birra, birra i me lek. Tani o zio, t'ja nis me ty apo me Semin? I jam me se në të sa me se unë i lash rëp. Por zotin 22.000 lash tash. Ha? E Kozaku tallkarin, Kozaku. Rëp 22. Po çaj ke Iljasu që 22 ti e por se shive rob 22 i shime kari ke. Qa të bëjmë ne tjerë që i kena problem? Atëherë di Gmaili o Eder. Erdhi, erdhi. Po kry Gmaili. Kur di Tallkarin. Gmaili ti e se ke maru punë. Lajmëron. Je gati, thot. Po zio, këtë kena përdor vishën, jo as për ty, as për asnjërën. Për Dorin, për Karderrin, se harru Dorin. ju. O Kozak, fute për gjithë se mos me njërin tjetrin do të qelloj. Ja, ja, përdor vishën, e, për Karder Dori, o vish, se njeh Dorin ti, si që njohën. Jo, dori është mirë, më vërtet. E, o zio, 40 kilo sa pi, mo. A shef qatë shkruan Cimi, visha i C. Kush është ai? Qëri që tim që e kam pas në makinë. Oh, e di qa shkruan, e marr me mend. Nuk ka me shkrujt, ai është me bë koment. Replay. Po çuna si është Iva valla? Poshtë alartë, ta dim. Mos më ka ardhur Gmaili o ziu, alarm. Zotër, unë u futash aty jam 17.000 minus e ka zero. Më tha James më që kalzo, mos i kalzo. A do më bëjnë njëri për lojë mua apo O zio jam minus o vlla, lashtam lekët me rob shtëpie. Më ka ik truni. rë. Rob të shtëpisë Dësha- të bëj karen, se jam djetë, jam të atirë, semin me mba për lojë mu është tash. Ku o Semi? Thirre herë Semin e burro vlla. O Semo. Shia rob të vlla, për ty më vdekshin rob, do dalë në kallash të t'ja shi motrën gjuja ne. Aman mos. o. Ha Kam bo vetë, gabime ty ose më po të paktën mbrapa krahëve s'të kam fol ndonjëherë. o zio, hap atë memen ke Kam bo pula. shaka, kam qenë drun mall, vlla, kam gabuar, tani ma bë Allah, nuk flisja unë, fliste malli. re. Qashtu më kapi, të paktën e kuptova, thash direkt më fal. Nuk bëna rezistencë. Mirë vesh në prapa krave nuk e të shava herë. Nuk Ka bëna fol malli, ka fol rezistencë. malli. A ngjon koz. Ha. E ke gjetë mirë se ke sha kurrë mbrapa krave. Po i ha kari semi ta bëj sha mbrapa krave e para krave. O vlla, unë thash, i, i kërkoj falje, a i ku është? Po shefi, ta kam pagu unë për respekt. Ta rujt zoti familjen, A respekt. si kari dhe shefi. Ishte shefi, shefi krimeve, o zi, jo më vdek familja. A iku shefi edhe? A pi malla, i shefi ajo? Ha? Jo. Po pi erë për shevra, si janë shkërdhere të mallit. e. Ku je? Ju qifsha rëp që ku e keni lokacionin? Me Po i leja të ka burak. shker, shker me. Po Që që në ke të thonë, më te Pelen jam, ër, te qa ka kjo? Si e ka emrin ky veni ku jam, ha? Por leja o kozak. Ti vlla? Blue Point, o vlla, te Eko, kush e njeh në Tepelen, kush ti kur ti çohet kari le të vi, shtu më ka deri në 6 mjesit. Ju shiva motrën ta pi dhe i birr, dal nga sistemi komplet. Pi edhe dy, o ka se i ma mirë. Ropt e piva, ropt e treta, është më vdek familja që u i ke dy të marrume dhe një në dorë, tre. Më si dhe dy o vllajt, i kem këtu. Po pijen të ftofta, o, më se pif, shtëpi të Ja, ftohtë. nuk i pi të ftohta, se s'më bëjnë tap që ato të ftohtat. S'japin efekt, jam varikari. Është si me pi mall të përzi më peqinc. Qa bo ky drejq më, dhe vdes është më. Rëp shtëpia, kjo është 5 birra i, i kam pi këtu dhe 12 atje 17 copë peqinc. O, sa pas ke pi më shumë. Me rëp shtëpia Po ky dhe 17 copë. vdes je, po ky dhe Po vdes. bira është i fiksuar ai vlla. E, Do 40 vdes unë, o, o peqin, se dy kur do vdes unë, pa të varros ty, nuk vdes jo. E, po Pa ty 40 ull ty. kile je. 40, se ka Shi dhe çon, ka pesha. po. ku e çon gjithë të bie? A erdhi i Semi Dubai, o zior? Po rriga i makina zio aty me blokazh nezëm ka fiksuar. Tash me më kap më rrënjë karin, s'kam ç'më bëjnë. Po qa punë ka rëpë ty më çon? Tash të hyj birrës së gjarës, se Alex Visha ke me pa të merr Jo, me jo, sy. ej, jo, mos im në për makinë tash, e drejt. Në rëpshi erdha 2 minuta. O kos, për kokë tate mos im për kokë Mos familjes. vdekshin, po s'ja kap. O, o zio, ça më jep t'ja kap 300? Si që Por ti një budalla, do rrish mirë. Jo, më një minutë. O zio, ça më jep t'ja kap Po, u, 300 për aty, kokën e I natës? mund Po që që ti tani të mos hik me makinë. I mund që Po mi të më hash. vllai. I A mund kujtoni që se jam të hash. tapër rëp të shtëpisë? A kujtoni A se jam mirë pim? trapi kështu, po çka ke që pasi karagjozë? Mos jam tap më vdek familja jam e esër, më dha, shija rëp, çka ke më? Po, dre, ç'u ç'u pasi Po i kalamor. them zios, i, i thash dhe para dy orë, Kozak ça ka më jep me Shqipëria, ta o çu. kozak. A, dre që ulo atë vend. O peqinso. Ulo E, o peqins termostata. Qetësohe. e tipi ky edhe. Jo të zio, që që thot Alfa, po kapi 300 do ta paguaj unë varrimin. I moli falas. Po kapa 300 do ç'a më jep? Qa pirë modrë, ha? E hape ta shikojmë që lojën atë zio. Qa me hiku mërë po. Rezistencën aty Alex. Pse loze prap mërë po she, po do marrë leshe. O zio, hap Edrin, hap Edrin ta shikojmë me të Po lojën. na ka këput, s'ka që me shikuar. Po, kry punë Edri. Që do me po. Të mërova? Erdha çuna, çka kishit? Matra. Edhe unë o Edër, mos rruj gare. Po pse Po ti ti o jam ka zi? Gmaili, çfarë A do të thotë kishim kjo? mirë bo. Gmaili ma shiu nonën. Ata shifsha motrën e Gmail, më mpjell. Po si ka mundësi më dha nuk i shkova jo menjen e menjen time më dha, isha për poshtë më vdek familja, mora Alex Vishën në telefon tha, tu fol me Po tëm që tha, me apo poshtë i më thash o karti zio ti si me e vën tha, 10.000 lek, 10.000 lek e kishe mbyll, 10 dollar. 10 dollarë kisha mbyll plus, të paktën po isha plus, po jo 800 euro minus. Po Unë tu Landi na gjutë vajti los. sot. Mu duk veti Alex Visha më dha. Tu nejt me kët, mu, tu fol me kët në WhatsApp, mu duk te veti Alex Visha ja hapa 50 lota. 0.02. S'ka faj Alexi, e burr Alexi, ka faj që na karikor. Me na me na me, me na lër një javë pa kariku, ta shohësh ti si lozim. Këtu na më dha nga 2-3 mijë euro në ditë, normal që do lozim si pilla same. E si u Po i fiksuar. goditje kam e bë që unë na mani men shtu. Rreth mani është ora 2:22, 3 dysha. 2 2 2 2. Kam për ta bëj goditje shumë të fortë, shumë trending. Do tronditet trending kur ta bëj. Po kur ta bëj, do vi dita që të bëhet i goditje, se vetëm jo vetëm do lejmë, se i qitë rëp. O këzak, Landi ti ik, Landi ti ik o llapa. Landi ti, o o vlla, Landi është tip që pi vetëm bidon, por nuk i ik vllapa. A, me bidonin s'kom qenë një herë. Arë, më tani i tregoj shifsha rëp, se ne kena tregu Po po kardhishe të si kishe qenë, po të kishe qenë ke bidoni e them, s'është për turp. O vaj, nuk po them që je tip që konsumon gjithë ditën bidon, po provon ndonjëherë. Duhet me e provu, ë? E, Sa që i qesh ke me pa të zia, ke marrë. Të rri në gjon, e të qesh. O, do të Zio, o zio, familja. rëp të mer e meritoj me më kariku dhe herë, ke lënë të shtë O, miliona, rëp ti, e s'kam prapë mo, rri po të mi gjesh. more, more. Ve po shke ka 90 atë ka ka i gol si. Or, o zio, o vlla, më vdekshin rëp shekua, jo me i bëj shefin edhe se kam pi, gjasme me, me më kariku prap. Po më vdek familja, me më thënë Alex Visha, hishi brek, shtu e dit, dal. A ka dërë shkë jo bu, nuk ka... Vari lesht. Që që ata ti Idris Shkupi, që është ajo makinë thot me xhamatzi, thot o kos U ja kam shirë, si ta pi dhe i birë. jo me që, erdi Gmaili, o zio. Çe ka pi. Erdi Gmaili, ma shiu nënën. Si ki Gmail. Me rëp shpije sa herë që veja dhinin rritu pa Gmailin. Aq ma shiu. Kam lojë, jo që kam lojë, ka ardhë kot. O zio, ta pi birë me eks për ty. Rëp jam te birra... E, më fali, sa kon 12. O vlla, sa 17. birra mora këtu vllaj? 5. Okej, 12. Ja, e, 22. 12 sa e vështirë që kam e bo llogari, më i shifshar. 12, 17, 18. 13, 14. Jam te 15 tash, jam motrën sa e 12 vështirë. plus 5 15, ë? Po zio, jam te 15, më vdek familja. Ta pi me eks për ty o zio? Je. Jo, jo, prit thot hyrë, u do, prit. Analiza të Aldës dolën fiks rëp të shtëpisë. Po zio, le O Aldo pa, një o herë, pa. po. Ta pi A me ma men eks. që ka thonë Aldo në analizë, shkoni e shifni. Ora Aldo, di unë çka ka thënë, po ne jena palla trapi, rëp, nuk ngjej më Aldo, Ishte nuk po ngjej. thoshin edhe në komente parë. Ka thënë Alde Po kështu. Aldo, e ke dhënë Aldo, vllai, po ba. nuk dëgjojmë ty ne opi, ne na tu los rulet kuq e të zez. S'po na ha trapi se po bie zero. Ne kena musht kuq e të zez, ra zero në pjellë somë, zero. O zia, shkoj komentet. O zia. Po zio, ta pi me eks për ty o vlla. 12 edhe 5, 15. Po Alex. Ti vje zoni zio se po se di që do i kërkoj lekë. Se kështu e ke di i birë pime, sa lekë ke i birë? I birrë 500 euro. 500 euro, një e ka pagujt ky. Tha përshëndetje. Tani po kapi mishën në Grec. Do ta pi këtë fri, vari kari në Grec. Për po to, dum për to, për to ke pas ke lënë çmimin e birrave ti 500 euro i birë, çoje i mit paktën. Ja, ja, 500 apo sa është. E, e E ke lezetshme. lënë, e pas ke lënë çmimin për tokë fare. O zio, shi si pijet birra që ta mësosh. Qa, qa tipi më vlla, sa alkool pi mërqia rë. Marojmë vdek familja, rë. Bosh. Ah. Bestisin këto birra të Grecës, se kanë shumë grëpsin. Po. Du me i vodka absolut. Shka prapë ne, shka, shka e këbani. Jam tavolinë, o kozak, shkon të mbani. O Peqin, se unë pi sa kile je ti, pi birra më vdek familja, litra. Nga kile kom, konvertojnë litra. Po çuna, amanat zotit du një nder nga ju, o vlla, po sinqerisht, jeni jeni 2700 vej. Aman. Kush është bigjës që i ngrenja dorën? Po. O Gio. Gio. O Alex. Prit, o Gio, prit, o Gio, më fal, më fal. Ti ngre të dyja. O sa. A bëhet me ngrejt të dyja, jo një. Po dy. Të dyja je vësi. Ore s'po na vjen ai Semi Dubai më dha, ku ka hup më dha, ku është ai? Prit se marrim telefonin. Merë herë për zotin, ose ma na karikoj shifsha motrën në buzë, këtë në ato lekë, bu, tallkari me lekë ato. Na jepni sot lekë dhe ne më dha. O zio, sa lekë më jep ta bëj tatuazh Semi në vlla. Vrap ti. Po, do, jo kam për ta bë Semi Dubai, jam qep, pa e bë se lej. Pas ka fikë, më. Pa e bë se lej. Do bëj Semin edhe Aleksin në gjithë. Po, dorë për dorë. Jo dorë për dorë, jo, do t'i bëj si karderra, jo dorë për dorë, dorë Po për jo dorë. për keq, ere. Jo për keq. Por o, fare dorë për dorë. Aleksin kam për ta bë me Luan, se i ka fiksim Luanët, kurse Semin do ta bëj me TikTok Univers. Se ha, pro. O kozak, Po merre më burro Sem, më hapi herë tele, po këtu më ke Semin tu na parë, këtu los trending e kërë. o kozak, bëne landin me lokal. Pa që do Landi, Landi vari lesh Landi. Do. Po, mirë. A është në live? Ja, ja, a live që ka live. Shkoni ti. Ka muzika kjo më vash, jo rap. Ue, di. Shit, motrën, çfarë të bëmë? Semi gjon këto muzika çu live. Gjun dy univers TikToka për këtë muzikë. ai. Por se du fare TikTokun, hiç rut, hiç. Tek shkurt. Kjo muzikë që rëp në shiu, nane. Ta nxjerr pije kjo me lën 5 minuta. Rëp të motra, ta nxjerr pije me mallin. Erdhi, erdhi. Pije të nxjerr dhe mallin. Do është tyrë, jo. A so ky. Po mos është themi false më vlla, këta që kërkojnë gifte në emër të Semit. do. Në rëp shtëpi rri njëri 24 orë live. Takoj di, o zio, takoj di di biznesmen, më vdekshin rëp po ta arrej fjalë. Pita hap dhe këtë birrë. Takoj di di biznesmen dhe më thot, ra muhabeti Semit. O më tha qa ky Semi? I thosh, Semi ka lekë valla, me të thyj kokën. Vlla tha, po rri 24 orë live, tha, vlla, shoh me 7 veta live. I thash ngjorë bishi, thash, nuk ka Semi ai që rri me 7 veta live. Me rëp shtëpi e kujtote se ishte Semi ai që rri njëri me 7 veta live. Që rri Edhe 24 Alex orë. Visha dhe Semi. Me rëp shtëpi. I thash, o bishe, nuk ka live Semi ai që e shef me 6 veta live. Nuk është Semi ai. Ai është kopja e Semit që merr lek në emër të Semit. Qa thua sa? Edhe të zi, Ai edhe të themi- zi, 24 orë. Ai themi Rop që ka shumë njerëz o grese më vdek familja që kujton se është Semi ai që rri me 10 E veta di, e di, live. e rri vërtet. 24 orë. Ai themi Por unë që shikoja ai një themi- ai ditë themi që te live i origjinali Alexit 30 orë. fake i flisnin, o Alex, o Alex, ti je? I thoshin. Por dhe Alex Visha ka Ish- qenë Alex Visha ka pas 600 veta live faker. Po. O, Fake, fake. Akos, o kanë gjoj çik të fortë. Ishte i ditë i një Semi fake, e ne ulci ne i gati 5 minuta me atë fake. I shkoj do. Zeber Raptor. I shkoj do privat. Tash ol, çe të bo. Po e pash herë atë unë o Zio. Ai e, Texas, ç'është ai shoku jot o Zio? Toni, e burr, ça ishte ai? Se ka me një Aleksi për prit një. Ka pak i zanë. O sa spat jam bë Alex Vishar, ço me miza është tash. Ec ma i sipër me tash. As. Ec, ec. Ta pi që si jeni këtu ore. O shif shif po të shifa ne ti, ne bëj të shif po shif. Zio që kam të shku plus më vdek Shifa ne. Plus, do me thënë nga 800 me shku 600 minus plus quhet. Haj me. Sa ka shku zhiva? Visha 850 minus, tani jam plus, minus 650. Qa thotë Rama? Motrat në pill. Bravo ju qoftë, pash jetën e gjatë o bigjozi. Karin, vahangër, bigjozi, juze. S'ka që ju ban. E hupa i zeqën në rrët, më paska pa prek aty ku s'duhet, u futa me rrët Ah, të më shtëpisë. zio, bo sikur ke për herë të parë si bolle ti o bo. Katër cop kam lojë rrët qëtash. Bari lesh. Ne. O zio, mos u mërzit më vëllai se sa ke për herë të O, sa parë. rroli se ne është, po ne s'kemi vetë. që janë për herë të parë. A e ke ide në zio, kam shef me ty për herë në timon ty tapë, bo. A di sa ëndra ime është me të marrë herë ty pasagjer, po drun mallër. Po hajde më shoh. Po Thush do edhe të s'ka karikoj. djeg fjala, a? Mua, s'ka pillë sa me që më djeg murë. Sa budall. Sa budall. Pillë sa me që më djeg s'ka. Edhe ata vëtë marketit ka thënë qa ky që s'digjet. Janë habit me Kozakun ata. Më vdekshin rëp janë habitu mafje. Morën më më qunë Gmail ata të vëtë markezit, tha shakarin e ti, tha vëlla, shakarin e ti. Jam prototipi, thash. E ka kap për mirë sot, ka qenë molli i mirë. Kujt kujt i çon Gmail ti thuj? O Rudo, di me thënë vetëm kaq. Majni men, po doni me bë lek, o çuna, jam tap, jam tap, po do t'ju japi sinjal. Erdhi Abu, ku o Semi më dha? O Semo, hajde herë të angsha zemrën, do të kërkoj falje 2 milion herë. Kam gabu me ty o dha, po me rëp shpije kishin përzi keq, më më vdek familja se s'ka mundësi me gabu unë. A kupton, ishte thjesht mall pill motre. Ai që ma shiti mallin ja shifsha rëp më më pill. Tani, po të them vë, Ai s'ma shiti, ma dha dhurat, po vari karin, po e shaj tani. Maliti. Po po të them që vë kush do me kap lek më vdek familja, ja u vej jetën shtash veni lart. Me rëp shtëpie. Ku e ke Pa pasur? Alex Visha, karikoj marr 10000 euro i shifsha motrën. Ai Alex Visha kush erë? Karikoja 10000 euro lart. E keni bërë 10 mijë euro, 10 mijë lekësh. Po çaj ka ky 10000 euro i shime kari, por vari kari. Ky po na fal ne nga 3-4000 euro në ditë mu, jo neve, po mu. Po ja kari këti për 10000 euro. O zio, çam sa lek më jep ta marr pengët Po po autobusit? zak, Ti se i tani jo po ose zak, 6. ditën aviona. Kush është ky Labinot? Je të bë gabim vdekshin rob, se nuk jam e lyps. Nuk du aviona. Je të bë gabim. Je të bë gabim. Je të bë gabim. madh. Po ja qim qa rob mos i dhafsha 50.000 euro. Po rob të shtëpisë Nuk ma kari, nuk dua të Edhe pas e tjera i ke, rob e po. Ej. Po po zak, nuk e bën gjë më të fortë se rradhë më shtëpi. Je të më gabim më gjë, se më lips. Rob je të bë gabim të madh, kari nuk ma. Kozaku është. Si ta kem Alex Vishën, rob kari s'ma. Është ajo zio sa shkesh tash, më ja 10 shan. Am, Një çfarë nga Po ja erdhi Semi, o Semi Dubai, për ty ja E, shi no, për një. motrën o Sem. O Sem, për ty ja shkërdhej e rëp në Po pjellë. thuj, o, Kush fol për Semin, rëp pluma. Goj. Po O Sem, për ty dali dinamit E o ka Semi pani Dubai. tysh. Erdhi E Semi di Dubai. ti ja, pe vdek hecën, familja. jo fëmirë, po ha, hajde. O Po etër, Semi, mos haje o vlla, o, kari, o o vlla. etër. I kapi kreta, po Po hajde. O zak. etër, i kena Dhe- kapë edhe lekë të tua, lekë të mia, krejt i kena O kapë. ta njerëz, unë unë e disha atë se s'ti Po s'të. zi, unë kam kap karin Inshallah vdek dalim që familja. aty Po plus. ta zak, ve Janë emrin krejt Abu tua, Kozi. po dole minus janë krejt mia. O Angjon, Sem, Ja, o ma, ti, Alex o ti, Visha, o si ma, tha Alex Visha, Sem, sa o ti, t'jo. o më vdek familja jam minusa, po më jep dhe mu lekët e mia, o vlla. ve O, Abu Sem. Kozi. Me rob Abu shtëpie, Kozi. ka me të bën tatuazh. Bonu Më vdek çuni nëse nuk e bëj Semi Dubai në tatuazh, për kokë dy kalamajve. rë. Bo, Grec. Ha, Grec. ha. Do ta bëj Semi. Ke bo berë për shtëpi do të më e bo. Më vdekshin dy çunat kam për ta bërë tatuazh Semi Ha, Dubai. zio. Kam vlla mos e prek Semi. Mos i gjuj më valla se O sa Kozak lyps. po gjuajnë. o. Kam Kush është të gjujt? Nëse e shan ata më shamin. O ti labinot, po ik më vëllai se nuk jam tu lyp më Angjon. vëlla, kam heq dorë o vëlla deri në shtator. Angjon. O vëlla deri në shtator nuk ma Bëni kari, nuk sekond. dua si lek. Bëni sekond, o Kozak, se do të bëj. Grec. Po. Ta vlla. Labinot, faleminderit, gjithsesi faleminderit. Po, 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 Po kozak, dua. U, kisha Ti nuk je lyps. Jo, po nuk lypi mo. Deri dy mira si ashiva mo, do na kalla. O pastaj shaj të bërë. Shaj të bërë shif. O Alex, më ke marrë 30% që më vdek familja. Po ti më Po e the se do lyp mo, mos don mo. Ore. A pak, a pak derën o vlla. A po çka këtu derën është jërë. Ç'a bën? Gale. A na gjetët në Ibis? Alex, Ha? e E ke? pe Allah. Ku e ke aty? Po ku t'ja fusim bë? Një mua. S'po të maj mend. më. Po e mbyllëm. Bllokoni pak zonin, o çuna. Po vë. Me zëbin kemi Po, ta angsha se mos përmend emra. Vlla, ku të vit ja fus? A, a, a është aty? ku do rrish? Po, këtu jam. Hajde, po të pres, për sa vjen? Du Kolumbiana, shia motrën, në pjell. E kam mbyll dha, nuk dëgjoj kërkush. Alex, gjoje. Allah. E ke të po të gju. Po ku është më ky o vlla, ti kush më ka gjujt o vlla? Më vdek Ta shërop i ka go gjujt poshtë, bilioneri mas. më i madh i Shqipërisë, o Alex Visha. Shaj që më ka gjujt mu, ka shumë lek, e diti shumë mirë kush është. Mos e E pry diti mo shumë Alex. mirë. Më vdekshin robt, edhe shefi i rendit më tha më fal kur e pa atë. Ai me balen, ma, gjuaj edhe i Shefi i balen. rendit më tha më fal kur janë nxorra ata në WhatsApp. Më fal tha. I thash jo, jo, të fal ai, jo unë, sa unë s'të fal. Budall. Sa është ja fus dhe i birë. O, o, o zio, sa përqindje më ke marrë? 32. Rë veç Alex Zisha e karderi. rë. Shumë benefite kam prej teje. rë. A mo si ti besës nuk i the se nuk je më lyps. Më vdekshin rëp të shtëpisë. BS-ja është karder, unë e kam tatuazh atë. Çe ku e ke? A karderi për atë ja Po Mirë shimo. mos ja thuaj emrin se s'do më e thon emrin e tamam. Po mos e Tani kam për të bë Alex Vishën tatuazh, edhe pse s'do ky. Do bëj tani jo po kështu. Do bëj Alex Vishën dhe Semi. Të dy ngjit. Hec më sipër, tash për etër, për etër tjetrën hec sipër. Me rëp E, shpje kam e pa, bë lojë. edhe Semi Dubai. Hec e për për etër është sipër do të shkesh. Ape lojë BS-ja o bishe, më vdekshin rëp. Do zio. Hajde jo. Shefi i rendit, o Alex Visha, O, angjore. Kozak, Jo. Kozak, se na një. O zio, Ha, lojë. s'ma lë pak o vlla, i sekond ta themi fjalë dhe më zvoglo më vllai. Shoh të morë të lavën, se na lodhe. Po jo mos jam të lodhë, vlla, jam të majt life-in gjallë më dhe shoku. Hape Jam të lodhë. Se Rëpja pa klova kafen, sa lek bë kafja vllai? Edri me kamion. Ha? Por sa lek janë në total? Me gjithë dhomën 55, po mos me marr dhomën? Po çfarë dhomë është ajo? Gazonjeri. se 54. 54 mos me marr dhomën. Sa lek është dhoma? Ro, se po Sa lek është dhoma? Ro, o Kozak. Sa lek? 35 dhoma. Shive motrën, a atë lek tu ti shimo. O Koz. Ama Po zio. lashtor se po acarohet kush të fut shpulla ro. Rëp ta e di nipi kujt jam, shtu ku jam o zio, rëp, mos Ore përmend kofsh emra. nipi ku i do. o Rëp te Kozak, kam i se qun ti gjajo ti që pasha njerëz, kokën e denarës nuk ka pjell motra që ma prek fijen e flokut, rëp. Po nane motër, Po më kanë Rregull, përzënë që ata të rregull, fisit rregull. tim, rëp. Më kanë O, përzënë Kozak, sepse jam legend o, Kozak. TikToku, rëp. Ta budallë. Rëp te motra, pjell motra se ma prek fijen e flokut s'ka, rëp. A, E, po. kos jam. Te pelen, rëp. Nuk më flasin këta të fisit tim se jam kokra legenit, rëp. Pjell motra se ekzistos më prek këtu, O o zio, rëp. Kozak, boll tash më morë, boll. A, pra, thjesht po ju tregoj. Jo, po i tregon tjetër kujt, jo, ke ne, si ne do. Qa bone? Erdhën qa? Je, se kalova. A e mirë. Qa bone? A e mirë. O bisha, qa bone? Se kalova. A keni copë që aty? Mbyll atë kamerë, mbyll atë kamerë. Po s'ka, kush është copa këtu? o, bu? Kush ai? Ai s'tregon o vlla. O Kozak, pusho o Kozak. As shumë marrë. Kush tremet, o ju shifsha motrat në ti. Si quhet ky veni këtu, më fal pak. Si e ka emrin veni apo? Po nga Tepelena jam, po nuk e di si e ka emrin. Jo mos e jam jam të fol në WhatsApp. Si e ka emrin veni? Te Ekua, te Doni. A mundet me më prek kush tu, më vlla, kot me të pyet vlla, kot me të pyet. A më rref kush tu në Tepelenë? Po, ma sill tu. A më rref kush në në një rob mu këtu? Qa leka që jam nipi, e di ti nipi kujt jam, ja shkërdhej motrën më të mirit shturë. Po rrjer po çka ke ata? O, zoti i madh. Kujt që bë kjo vlla? Këtë e bërë me me. Mos bëhem unë me njerëz të mi, se jam legend TikToku, se tregoj unë çka kisha bë. O Kozni, unë i njoh njerëzit, po s'ke nevojë me ne të folur rap tani këtë i kot. Po jo, më vetëm thonë do të vinë do të Po më do të rrafin nas mu këtu, kush. a kupton? Kush do do të vi? Po Kush? Kozak, ti aty je, s'ke nevojë me thën kujt jam këtu ai. Rri mos nas më njerëz kot rap. I Por fut më njerëzit vdek si blok. familja ta pi dhe i birë ta tregoj unë se ç'a bëj. Rri qetë o Koz, ç'a ke? Qetëso, je për qeftat. Kur Ç'a të ti vinë bëj zio Shqipëri, se s'duhet mërzit zio. më. kur kur të vinë Ta Shqipëri, live, tash Kozak, ta çoj 50000 live-in. rë. kur të vinë Shqipëri, Kozak do të kapi dhe të fus në bagazh. Kush? Unë. A? Unë mo, unë. Po ti po. Ti po. Da se më bëj për një komentues. Doli tabela, rë. Qa bona në TikTok, më falë. Po Landi, qa du po Landi? Po Lando, Ty Po ne, që Gjatë Landi sot Landi. të zia. Do Landi. Po të vjetë, më bojnë një po po dëgjoj unë. O Gjatë Landi. Pse kam, a di qa menimi kam për ty, o Lando? Po. Që je skuth. Ke pa e thu ti? Ti që je vlla. Ndoshta sonde po më shifke në ryshe, nuk e di. Më rëp shpije je skuth. rëp. Jo, unë për i uart vetëm dëgjoj. Po si më dha jo që lekët që ti fali Alex Visha jo që dhe i Ti thua fe, Alex si Visha ve, si sa i keq, ë, O shok, ngjoj desh- herë, o vlla Unë- ngjoj sekond, do të fol me drejt. Mua Alex Visha vërtet më ka dhënë 100.000 euro. Po, Më ka dhënë 100, po më ka dhënë 80. po. Po ja shtoj 20 për qef. 80.000 euro mi ka dhënë cash. Mi ka fal. Tani o vlla unë Alex Visha vërtet më ka kariku lek. Po unë s'kam heq ndonjëherë lekër i shifsha motrën, i kam Po no, lënë. nuk hoq, unë hoq ato të Po natës pra ti parti ty tim. ty të dha lek, ky ti ja hoqe lekët. Si e Jo, shkel jo, lekët e mia ti? po o? më heq i ke me i ke me faturë, ai lash dja unë gjithë O për vlla, lekë. jepja Ola. lekët Alexit Ola. sepse Alex Po. Visha i meriton E me qa dhënë thot lek. ky, o Lan, se ky ky sa interesi, Po hishti shipa, ai Ola. Kush është? ai lëm bashkë o Po jo, zio. bëse, o bëse, Po jo, bëse vlla, nga do smoj. të mi heq këtë. Pe o zi, o morën telefon, rë, ora. O vlla, Jo, ç'a bone? jo, jo, pa ai lëm bashkë. Mëlle, Jam Këtu gati jam, me për krejtë, me sot mqujt, do vlla, shpije këtu, se në gjina, Tepelena, sot si vlla. hesh lek. Jo, jo, mëlle, po mëlle ti e di zonin o ti zio, o se zi. vetëm O vlla, dur me 600 euro mqujt, se ai ti tu po ardhi marrin ashtu, parët, se ja, dur me ti më do rrap. bashkë. O Kozak, mëlle atë. Ti do të Kozak, boll Hajde, foto. ku je, ku je të virë? Të vi direkt, rë, ku je? Po jo, nuk vi me live up, e mbylli kamerën, më vdek familja dhe zonin, rë. Ku je? Po, ma thuj v- lokacionin ku je, rë. Mëlle zonin, mëlle zonin, fol. Po jo, numrin mos ma nis, se unë jam në live shtu, rë, po të ta, vetëm më thuj lokacionin se të vi të gjej, rë. Vetëm më thuj Po, po, e di më pa blok, e di, po më më thënë do të rrafim, më vëlla janë të ardhur këtu, po më thënë do të rrafim, do të bëjmë. A kupto? Apo ma nxjerr herë çat kallashin, dali herë. Apo ma nxjerr herë, ti u nxjerr në privat shty në kallashin. Nuk nxjerr në live për kokë çunit, nuk të ngjoj askush. Ku të vi, më thuj emrin, ku të vi, se erdha. Po jo lokacionin, ma thuj vetëm me hameni, herë, pse s'kam lokacion. Me hamen. O vlla, unë të gjej, ti vetëm thuj ku je se do të gjej unë ty ku do të jesh. Mos e vrit mendjen për atë punë. Te lokali përballë tregut. Ku e tregu? Ore mbyllë zërin, o Ku e po. tregu? Ku e tregu o vlla? rob? Se dy Mbyll tregu. zërin, Ah, o te po. tregu që shiten fruta gjëna. Mbyll zërin, o kozak. Erdha, erdha, rob, erdha. Hajde, më vetëm dil para, jam e RS6 atë zez. Hajde. Na vlla merre telefonin. O Kozak, gjoer, gjo, ulu aty mos lëviz me makinën. Më vdekshin rob shtash, jam të shku në vizë. Vdekshin, se ka po ke lëviz me makinë, po ti me makinë se ke E gjithë policia aty i ti shku. Rob ma karin policia o zio. U shoh se je drinje. Hajde, ishe ma karin. Jo, jo, më falo policia se isha. O zia, e te po ato, jo. Isha, isha pa dashje, rob, e thash pa dashje. Nuk e ndjes.